Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Dy personazhet njohur nga fushkruja po hetojnë për atentatin ndaj prokurorit ndojësi dhe po verifikojnë dosjet e gjetura në ankin e sulmuar. Gjykata e krimeve të rënda e la në burg Edian Rajën. Ai ka deklaruar se ditën e atentatit nuk ka qenë në shkozet, por hetuesit kanë gjetur gjurmë biologjike të tij në makinën e autorëve. Kryeministri paralajmëron edhe masa speciale krahas ligjit special që do të ndëshkojë gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, por Partia Demokratike i quan propagandë pasi sipas saj vetrama është në krye të KÇK-s. Prokuroria e përgjithshme ka nisur të gjitha verifikimet për prokurorin Arjan Doj, KLP kërkoi hetim disiplinor. Zbuloi drafti tjetër i socialistëve që parashikon depolitizim të administratës zgjedhore. Sipas draftit për reformën, KQZ riformatohet në një institucion me 3 trupa. Do të ketë komisioner shtetëror të zgjedhjeve, komision rregullator me 5 antar dhe një komision ankimimesh me 3 antar. Ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka dalë kundër rezolutës së propozuar nga partia e tij për ndërhyrje dhe dezinformim rus në Shqipëri. Në debat me propozuesin Tauland Balla në Komisionin e Jashtëm, Bushati tha se një projekt i tillë nuk ekziston në asnjë vend Bashkimit Evropian, por kolegët e tij votuan pro saj. Kreu i shërbimit sekret në Kosovë shpend Maxhuni Ebdorheqen duke u bërë zyrtari i parë i niveleve të larta që lë detyrën pas fitores së vetëvendosjes. Ai ka qenë edhe drejtori i policisë në Kosovë. Kryeministri Largim Haradinaj e falenderoi për punën dhe e dekoroi. Humbje për republikanët në atë që njihet si super e marta elektorale. Për herë të parë pas 2 dekadash, demokratët kontrollojnë parlamentin e Virginias, si dhe marrin Kentuckyn. Këto janë humbje të rëndësishme për Trumpin, partia të cilit ruajti kontrollin në Mississippi. Do nisim me gjerësishme lajmet. Kushëriri i deputetit socialist Raman Raja, 34 vjeçari Edian Raja, është lënë në masën arrest në burg pa fat nga gjykata e krimeve të rënda. I vetmi i dyshuar për atentatin e një nëntorit në mbikalimin e Shkozetit ka zgjedhur thjesht para togave të zeza, ndërsa avokati i tij ka mohuar për fshirjen e 34 vjeçarit në këtë ngjarje. Edian Raja, i vetmi dyshuar dhe arrestuar për atentatin ndaj makinës së prokurorit Arjan Doj, ka qëndruar i heshtur gjatë seancës për caktimin e masës së sigurisë. Gjykata e krimeve të rënda vendosi të pranonte kërkesën e prokurorisë duke i caktuar masën e sigurisë arrest në burg. Avokati i 34 vjeçarit Besnik Qerekja u shpreh se klienti i tij nuk ka lidhje me këtë ngjarje. Versioni që vetë Ediani dha është që nuk ka asnjë lidhje, nuk është i përfshirë në këtë histori. Të njëjtën gjë konfirmuam dhe ne, kontestuam provat që pretendojnë prokurorët, organi i akuzës që mbështesin kërkesën e tyre, qoftë për legjitimimin pra lidhur me ligjshmërinë e arrestimit, qoftë për faktin e caktimit të masë arrestimit në burg. Gjëra që sipas këndvështrim gjurmë papilare për gështimeve të shtetasit Raja tek një nga sendet që ndodheshin në makinë. Një sër veprash penale që nga vjedhja deri tek vrasja e funksionarëve me mbetur tentativë. Burime nga grupi i hetimit kanë konfirmuar për ABC News se sendi ku janë gjetur shenjat e gnishtrinjve të Edian Rajës janë një palë syze, të cilat ishin në sendiljen e parë në vendin e shoferit të makinës së autorëve, e cila u gjete braktisur në fshatin Shkafan të Ishmit. Vetëm pak kohë pas atentatit ndaj makinës së prokurorit ku mbetën të plagosur Aleksander Lahoj, njohur ndryshe si Rumi, dhe shoferi i prokurorit Andi Maloku. Sipas grupit të hetimit, përputhej 100% gjurmët e 6 grishtrinjve të Rajës, pasi ai ka qenë person i skeduar edhe më herët nga policia për vepra të tjera penale. Ndërkohë që pritet dalja e ekspertizës për gjurmët biologjike, pështyme fije floku të gjetura në maskat, si dhe shishën e benzinës dhe 2 automatikët që u gjetën brenda në makinën e braktisur. Pas dyshimeve se mund të ishte përfshirë në ngjarje, prokurorët menduan fillimisht ta mbanin Rajën në nënvëzhgim, por ishte nisja e tij për në mal të zi që i shtyi ata të kërkonin arrestimin me frikën se mund të largohej nga vendi.
Redian Raja akuzohet se ishte një ndër persona që qëlloi me armë në drejtim të makinës së prokurorit duke lënë të plagosur Arjan Ndojnë, Aleksander Lahon i njohur ndryshe me pseudonimin Rumi dhe Andi Malokun, shoferi prokurorit. Deri më tani nuk ka persona të tjerë të arrestuar për këtë ngjarje, ndërkohë që Prokuroria e Krimeve të Rënda i ka kthyer syt nga veriu i vendit, pasi mendohet se ande është origjina e dy autorëve të tjerë të atentatit. Burime kanë konfirmuar se edhe dy të dyshuarit e tjerë janë persona me rekorde të theksuara kriminale, të cilët dyshohet se kanë vepruar për llogari të grupeve kriminale që veprojnë në qytetin e Durrësit dhe që kanë përfituar nga mbivendosja e pronave në Durrës dhe tek Gjiri i Lazit. Kushtohet rrethi autorëve të mundshëm të përfshirë në atentatin ndaj prokurorit Arjan Ndojnë, sipas grupit hetimor, edhe dy persona të tjerë nga fushkruja dyshohet se janë përfshirë në këtë ngjarje kriminale. Redian Raja, personi që shikoni në foto, nuk është i vetmi që po hetohet në atentatin e kryer në drejtim të prokurorit Arjan Ndojnë dhe dy miqve të tij mesditën e së premtes te mbikalimi i shkëzetit të Durrës. Ato e kanë tradhtuar disa gjurmë papilare të provuara biologjikisht të gjetura në atometin e sekuestruar në shkafan të ishmit. Veti pandehuri ka mohuar akuzat, duke dhënë alibi se ditën e atentatit nuk ka qenë fare në shkëzet, por në fushkruj, dhe kjo gjë, sipas Rajës, mund të provohet edhe nga qeliza telefonike. Burime nga grupi hetimor konfirmojnë për abcnews se në atometin ku udhëtonte prokurori Ndojnë, Andi Maloku dhe Aleksander Laho, ose Pëllum Muharremi, i njohur ndryshe si Rumi i Sukthit, u gjetën një numër i lartë dosjesh. Ato ishin vendosur në bagazhin e makinës tip Mercedes-Benz AA 333 ZD dhe u dërguan në Prokurorinë e Krimeve të Rënda për të vërtetuar nëse janë vjedhur në Prokurinë e Durrësit apo janë materiale që u grabitën postierit që dërgonte shkresat sekrete drejt organit të akuzës disa kohë më parë. Gjithashtu, burime konfidenciale pranë policisë së shtetit konfirmojnë se materialet ishin të padumtuara dhe të ruajtura mirë, duke hedhur dyshimet se mund të jenë transferuar në mënyrë të fshehtë nga një institucion që ka nën jurisdiksion edhe kartotek për ruajtjen e fashikujve të dosjeve. Origjinaliteti i materialeve të sekuestruara dhe përmbajtja e tyre mbetet ende e pasaktësuar nga grupi hetimor, të cilat po hetohen nga Besim Hajdarmataj dhe Anton Martini, prokuror të krimeve të rënda. Dyshimet janë se dosjet i përkasin çështjeve të pronave në Bregdet, konkretisht në zonën e Gjirit të Lalzit, ku gjatë 10 viteve të fundit janë shënuar disa ngjarje të rënda kriminale që vijojnë të mbeten ende pa autor. Ajo çfarë është administruar nga Prokuroria e Krimeve të Rënda është dëshmia e Arjan Ndojnë, që ka thënë se bashkëshortja e tij ka një studio ligjore dhe avokatie dhe ato dosjet përdoren për raste studimore. Këshilli i lartë i prokurorisë përmes një letre drejtuar prokurores përgjithshme Arta Marku kërkoi nisjen e hetimit disiplinor për prokurorin Arjan Ndojnë pas atentatit ndaj tij. Kërkesa e KLP-s u bazua nga disa të dhëna paraprake si dhe nga një prononcim që prokurori Ndojnë ka dhënë për mediat, ku ka deklaruar se ai drejton prej kohësh një studio ligjore ku ofron konsulencë ligjore për çështje të ndryshme. Ky fakt, nëse do të rezultonte i vërtet, do të përbënte shkelje disiplinore të ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, thuhet në kërkesën e firmosur nga kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi në letrën drejtuar Arta Markut. Në një reagim pas kësaj kërkese, Prokuroria e Përgjithshme bëri të ditur se prej ditës së djeshme, zonja Arta Marku ka nisur verifikimin e fakteve të bëra publike për rastin e prokurorit Arjan Ndojnë. Kryeministri Rama ka paralajmëruar se krahas ligjit special që po përgatitet për të ndëshkuar gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, qeveria do të çojë në parlament edhe masa speciale ndaj antarëve të grupit të cilësuar prej tij si KÇK. Në kadastrën e Durrësit ishte bani ngatresë. Rastësisht apo jo, një ndër problemet e prezantuara si të zgjidhura nga platforma e bashkëqeverisjes ishte ajo e një qytetari me kadastrën e Durrësit. Na prejke në një plagë të hapur që është kadastra e Durrësit. Nuk e la me kaq kryeministri Rama fjalën e tij duke i kujtuar grupit që e ka emërtuar Kapsh të Kapësh se një ligj special do të jetë fundi i tyre. Ne do të çojmë në parlament edhe disa masa speciale. Masa speciale ndaj antarëve të KÇK-s. Nuk mund të them më shumë për momentin, po të jeni të sigurt që më herët se vonë të gjithë do të shohin në praktik, jo në fjalime, rezultatet e një ofensive frontale që qeveria do të ndërmarrë
qoftë ndaj krimit organizuar, qoftë ndaj KÇK-s. Ky ligj do të jetë shërim edhe për plagën e hapur të kreut të qeverisë, kadastrën e Durrësit e jo vetëm. Ligji special kundër krimit organizuar dhe masat speciale kundër KÇK-s do të shirojnë përfundimisht edhe kadastrën e Durrësit, do të shirojnë edhe të gjitha kadastrat e Shqipërisë nga rrethimi kriminal që ka nisur prej shumë vitesh dhe që ne kemi arritur ta çajmë vetëm pjesërisht. Akoma më jashtë përduket ndaj atyre që i përdorin zona turistike për të pastruar paratë e pista. Po nuk do të vikzojnë. Nuk do të vikzojnë. Një paralajmërim të ngjashëm, kryeministri Edi Rama e ka dhënë edhe për prokurorin Arjan Doj, duke akuzuar se punon për bandat. Ndërkohë Partia Demokratike i quan propagandë të kryeministrit paralajmërimin për një ligj special pas atentatit ndaj prokurorit Arjan Doj. Në një deklaratë nga Selia Bluish, deputeti Gent Strazimiri tha se asnjë ligj nuk funksionon ndaj kriminalëve sepse organizata që kryeministri e quan kapçat kapësh kryesohet prej tij. Atentati është luftë mes bandave që kanë sjellë dhe mbajnë në pushtet Edi Ramën. Një nga atentatorët e dyshuar, Redian Raja, i afërm i deputetit socialist Rahman Raja, është ushtari i bandës së Edi Ramës në Fushkruj. Ai ka siguruar vota që Edi Rama të bëhet kryeministër, prandaj ai kishte statusin e të paprekshmit kur nënkomisar Emiliano Nuhu e denoncoi publikisht bashkë me djalin e deputetit Raja si të përfshirë në çështjen gjysjela. Në atë kohë, Edi Rama masakroi me akuzë oficerin e policisë dhe mbrojti atentatorin Raja, me gjithë kriminalet e tjerë që i sigurojnë pushtetin. Të njëjtën gjë bëri Edi Rama edhe në rastin e Dritan Zaganit. Sulmoi personalisht komisarin që kishte denoncuar trafikun e drogës me makinën e ministrit të Brendshëm dhe mbajtin qeveri Sajmir Tahirin. Asnjë plan special të propaganduar nga Edi Rama për luftën kundër krimit organizuar nuk ka për të funksionuar, sepse ai vetë është kreu i organizatës kriminale Kapçat Kapësh. Asnjë plan special nuk ka për të funksionuar përsa kohë ai kalon nga parlamenti i Edi Ramës, Rahman Rajës, Jurges Çyrbjes, Taulanti Aricit dhe 10 deputetëve të tjerë, mandatet e cilëve janë siguruar nga krimi organizuar. Shërimi i vetëm për vendin dhe çlimin e shtetit nga Edi Rama dhe narkobanda e tij është ndarja e politikës nga krimi. Këtë gjë ka 6 vjet që e kërkon Bashkimi Evropian, këtë gjë e kodifikoi edhe Bundestagu gjerman me 9 kushtet për hapjen e negociatave. Një 43 vjeçar u vras drejt në fshatin Sum të Dukagjinit nga persona ende të pa identifikuar. Nga policia, viktima mësohet se është Gjergj Krygja, babai i 3 fëmijëve. Dyshimet paraprake lidhen me një konflikt mes banorëve për shfrytëzimin e pyjeve. Sipas burimeve, autorët kanë lëvizur me një mjet tip foristrat në afërsi të banesës së 43 vjeçarit. Të njëjtat burime bën të ditur se viktima Gjergj Krygja ka marrë 4 plagë si pasojë e atentatit me armë zjarri. Policia e Shkodrës vazhdon hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe identifikimin e autorëve. Gjykata për krimet e rënda ka lënë të lirë 4 panderujt e çështjes Toyota Yaris. Trupa e apelit ka pranuar kërkesën e avokatëve për ndryshimin e masës së sigurisë Alban Mylla Ymerit, Edi Likës, Klevi Canit dhe Agim Cakës nga arrest në burg në arrest shtëpie. Ndryshimi i masës së sigurisë u bë për shkak të mbarimit të afateve të paraburgimit. Kjo çështje ka kaluar për rjetim pas kundërshtimit të urdhrit të drejtueses së krimeve të rënda në datë 11 shtator për ta çuar dosje në gjykat. Ish gjyqtari Fran Prendi, ai që rrëzoi kërkesën e prokurorisë për kalimin e çështjes për gjykim me argumentin se hetimet janë të paplota. Argument për rikthimin e çështjes për jetim janë 2 akte të reja të mbritura pranë prokurorisë nga Belgjika dhe Italia, por të përkthyera. Për këtë çështje janë ende në kërkim vëllezrit Alfred Delvis Vladi, të akuzuar për sjellje në Shqipëri të 3.4 milion eurove me makinën Toyota Yaris. Pas arrestimit në Itali është ekstraduar në vendin tonë 28 vjeçari Etien Cani, akuzuar për vrasjen e 2 fisht babe bir 7 vite më parë në Elbasan. Ekstradohet drejt Shqipërisë 28 vjeçari kërkuar për vrasjen e babe bir në 2012 në Elbasan. Etien Cani u vënë në pranga në Itali dhe ndaj tij gjykata e Elbasanit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Cani dhe Gentian Beqiri ishin shok të ngushtë me njëri tjetrin. Ai vizitonte këtë të fundit shumë shpesh në banesë për arsye se Beqiri
ndodhi në arrest shtëpie, pasi ky i fundit ishte një nga 3 autorët e një vrasje të ndodhur në dhjetor të 2005-s. Por në mëngjesin e 15 gushtit 2012, Gentian Beqiri u qellua me 3 plumba në kokë teksa flinte në dhomën e gjumit, ndërsa babai i tij u rra barbarisht me sende të forta, duke pësuar fraktura në 6 brinë dhe hemoragji në tru dhe në mëlçi. Për këtë ngjarje u akuzua Tjen Cani së bashku me Erviz Bardhin, i cili po ashtu është arrestuar. Krimi mendohet se ka ndodhur për hakmarrje. Një ditë pas shpërthimit në portës të Fierit është arrestuar pronari i pikës së gazit, ai akuzohet për shkelje të rregullave në punë. Policia e Fierit ka arrestuar pronarin e shpërndarjes së gazit ku ndodhi shpërthimi një ditë më parë. 62 vjeçari akuzohet për shkelje të rregullave të sigurisë në punë. Shpërthimi i fuqishëm në portës mendohet se ka ardhur si pasojë e tej nxehjes së elektromotorit. Ky i fundit shërben për vënien në punë të pompës që përcjell gazin nga depozitat me gaz në autobot. Nga shpërthimi nuk pati të lënduar, por u dëmtuan banesat dhe bizneset përreth zonës ku ndodhen depozitat me gaz. Shpërthimi u dëgjua deri në qytetin e Fierit. Fillimisht zjarri ra në sistemin e shpërndarjes. Pas 30 minutash ndodhi shpërthimi në një nga depozitat. Situata u menaxhua nga vetë punojësit e stacionit të gazit. Zjarfiksit u njoftuan pasi ndodhi shpërthimi, çka lë të paqartë nëse incidenti do të ishte shmangur, po të lejojë ndërhyrja e zjarfiksve. Komisioni pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të krimeve të rënda në Tiranë për Parim Kulluri, i cili ka kryer edhe hetimet për dosjen Babale. Gatimet e kryera ndaj tij për procesin e vettingut janë konstatuar probleme me pastërtinë e figurës dhe deklarimin e pasurisë. Gjatë seancës dëgjimore, Kulluri mohoi kontaktet me persona të inkriminuar, por sipas raportit të Drejtorisë së Sigurisë dhe informacionit të klasifikuar, prokurori është i papërshtatshëm për të vijuar detyrën. Gjatë ditës së sotme, Komisioni i pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra edhe kreun e gjykatës së Elbasanit, Sulejman Kurti. Kryegjyqtari i Elbasanit rezultoi se kishte probleme me të treja shtyllat e vettingut, pasurinë, profesionalizmin dhe pastërtinë e figurës. Ish-deputeti Partisë Demokratike Ervin Saliani, i cili publikoi nga Selia Blu audio përgjimin e Babales, ka reaguar për shkarkimin e prokurorit për Parim Kulluri nga vettingu, duke deklaruar se para largimit nga sistemi i drejtësisë ai është përdorur nga kryeministri Rama për të mbrojtur vllain e ish-ministrit Fatmir Xhafaj. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Saliani thotë se për Parim Kulluri është rasti i radhës që tregon se si pushteti Edi Ramës si keq përdor prokurorët kundër opozitës dhe pastaj flak jashtë sistemit me vetting. Saliani ka paralajmëruar se kushdo që bën pazar me pushtetin kundër ligjit do të mbajë përgjegjësi. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka sqaruar edhe një herë deklaratën e saj për rrjetin 5G. Në një postim në Facebook thuhet se faktet dhe vërteta kanë rëndësi përpara gazetarisë shkele shkollësh orientuese që synon të shtrembrojë politikën amerikane mbi rrjetin 5G dhe nuk e ndryshon të vërtetën. Shtetet e Bashkuara e mbështesin qasjen e matur dhe të përgjegjshme të Shqipërisë për rrjetin 5G. E ngarkuara me punë, Leila Moses-Wan tha këtë gjë javën e kaluar në konferencën politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor, thuhet në reagimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Ka vende si Kina që do të dëshironin të kapnin mënyrën e jetesës digjitale të Ballkanit Perëndimor për të përthithur informacione prej tyre dhe asfiksuar rrjetet e aleatëve të Shteteve të Bashkuara. Shqipëria tashmë po bën gjën e dur duke ushtruar vigjilencë në mbrojtje të rrjeteve të saj. Edhe një herë, disa gjëra në Shqipëri thjesht nuk janë për shitje, përfundon sqarimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Ekspertët e Komisionit të Reformës Zgjedhore kanë bërë gati formulën për depolitizimin e plotë të administratës së votimeve. Sipas dokumentit të siguruar nga ABC News, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve parashikohet të shkrihet dhe të ngrihen 3 organe të tjera me përfaqësues jo politik, ndërsa komisionerët dhe numëruesit do të jenë nënpunës civil. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të shkrihet dhe administrata zgjedhore
do të jetë jo politike dhe e përbërë vetëm nga nëpunës shtetëror. Kjo është formula e ekspertëve të reformës zgjedhore për të zbatuar një nga rekomandimet kryesore shumë vjeçare të Odirit për depolitizimin e administratës zgjedhore. Ekspertët e kontraktuar nga Kuvendi propozojnë që KQZ-ja aktuale që ka 7 anëtar, 4 nga mazhoranca dhe 3 nga opozita, të kalojë në një institucion që përbëhet nga 3 organe. I pari, komisioneri shtetëror i zgjedhjeve, ka një mandat 7 vjeçar dhe kryen rolin e administratorit zgjedhor. Organi i dytë propozohet të jetë komisioni rregullator, me 5 anëtar me mandat 5 vjeçar, që ka të gjitha kompetencat që KQZ-ja ka sot për të nxjerrë akte ligjore për procesin zgjedhor, por pa të drejtë të shqyrtojë ankimet e palëve. Ankesat do të shqyrtohen nga organi i tretë, Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve, i përbërë nga 3 anëtar me mandat 9 vjeçar. Këto komisione zgjidhen me 84 vota nga Kuvendi dhe nëse nuk ka konsensus, mekanizmi zhbllokues që do të përdoret është shorti. KQZ-si është lënë si kompetent të zbatojë teknologjinë në zgjedhje, që është kusht i Partisë Demokratike, dhe votimin e emigrantëve, që është kusht i Partisë Socialiste. Votat e emigrantëve do të grupohen dhe do të llogariten si mandate në qarkun Tiranë. Sa kaq të gjitha nivelet e administratës zgjedhore depolitizohen dhe për këtë qëllim KQZ-ja krijon bazën e zyrtarëve zgjedhor, të cilët vijnë nga radhat e nëpunësve civil. Nëse një zyrtar zgjedhor shkarkohet për një shkelje gjatë zgjedhjeve, ai shkarkohet edhe nga puna në administrat. Në vend të KZZ-ve do të ngrihet njësia e administrimit të zgjedhjeve me 4 anëtar dhe 2 sekretar, një më pak se sa komisionet aktuale zonale kanë. Në vend të komisioneve të qendrave të votimit, do të ngrihet njësia e administrimit të votimit me 3 anëtar, nga 7 anëtar që aktualisht kanë këto komisione. Edhe grupet e numërimit reduktohen nga 4 anëtar që kanë aktualisht në 2 anëtar dhe emërohen nga KQZ-ja. Projekt rezoluta për ndërhyrjet e huaja në proceset elektorale ka përplasur ish-ministrin e jashtëm Ditmir Bushati me grupin parlamentar socialist. Bushati tha në komisionin për politikat e jashtme se miratimi i këtij propozimi është një gafe rënd dhe nuk duhet miratohet pasi nuk ekziston asnjë vend bashkimit evropian. Çfarë pronari i parlamentit është? Në tavolini kanë vendosur një projekt rezolut që nuk ekziston në asnjë vend të Bashkimit Evropian. Këtë pretendon ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati pas prezantimit që i bëri Tauland Balla në emër të grupit parlamentar socialist, draftit për ndërhyrjet e huaja në proceset elektorale dhe dezinformimin në proceset demokratike kombëtare. Nuk ka, po ju them, asnjë parlament në Evropë. Nëse do të gjeni një, ju lutem silleni. Ditmir Bushati kërkoi të di qëndrimin e qeverisë ndaj kësaj projekte rezolute dhe mbi të gjitha, është e mbështetur në strategjinë e sigurisë kombëtare që është miratuar një zëri në 31 korrik të vitit 2014. Në të njëjtën linjë me të ishin edhe deputetët e opozitës. Nuk mund bazohemi tek një studim i Konrad Adenauerit apo Friends of Europe, që janë studime anekdotale, pa bazuara, pa pasur një informacion nga shërbimi informativ zyrtar i Republikës Shqipërisë. Konventa që referoi zoti Gjoni, mund të them kujdo këtu që bëhet fjalë për paktin e OKB-s me drejtat civile dhe politike, që mos lëm nam të paktën sepse për gjithë ata juristë që janë marrë me liritë dhe drejtat themelore të njeriut të vënë paktën mos qeshin me ne. Ky draft është një shprehje e vullnetit të në rast se do të miratohet nga Kuvendi i Shqipërisë të vijimit një politike 100% në të njëjtën linjë me atë të Bashkimit Evropian. Zoti Balla, rezolutat e Parlamentit Evropian nuk kanë asnjë lidhje me procesin e lingëzimit. Mbien keq t'ju a them, janë vetëm vendimet e Bashkimit Evropian, janë vetëm qëndrimet e Bashkimit Evropian, janë në disa raste deklaratat e përfaqësuesit lartë politikës jashtme të Bashkimit Evropian. E kemi ligjin për financimin e partive politike kemi. Si ka mundësi që Partia Demokratike merr nga binjata 3 $500,000 për lobingun e saj politik jashtë kufive të Shqipërisë? Atëherë kërkojnë që licitacioni nuk e kemi në rregull, se po ta kishim në rregull, do ta kishte kapur organet tona licitatuese. Lulzim Basha për mua s'ekziston fare për këtë çështje. Edhe 10 palëzjedhjet kemi, Lulzim Bashën jam i bindur që ne do ta mundim ballafaqim elektoral. Por më intereson që ne mos të futemi në këtë banalitet. I vetëm u duki shkrye diplomati midis kolegëve të tij të mazhorancës, të cilët kërkoi t'i binte se gabimet nisin që me terminologjinë e përfundojnë tek konceptet se çfarë do të prodhojë në fund kjo projekt rezolut.
O zonja Koveli, as nuk po bëj propagandë, më duroni se e kam të nevojshme t'ju them, edhe në funksion të arritjeve që ka ky vend se është vend antar i NATO-s, nuk është vend ortolec ky. Dhe nuk mund diskutojmë në një rezolut për sigurinë kibernetike, për dezinformacionin në njërin tjetër pa pas konceptin e NATO-s. Nëse ju doni ta bëni, bëheni. Dhe ashtu u bë. Përveç Ditmir Bushatit, deputetët e tjerë socialist i thanë po projekti rezolutës që sipas propozuesve vjen si konkluzion i vlerësimit se ndërhyrjet e huaja në mënyrë të parregullt në proceset elektorale, dezinformimi dhe lajmet e rreme minojnë demokracinë, zbejnë besimin publik në proceset demokratike, duke përbërë një rrezik serioz për shoqërinë dhe institucionet demokratike shqiptare. Në fund, nuk u arrit të mësohej se sa votuan pro e kundër, as brenda komisionit e as në njoftimin e zyrës së shtypit të kuvendit. Në kushtet kur kriza politike vazhdon prej një viti, kreu i republikanëve Fatmir Mediu kërkon ndërhyrjen e ish-ministrave Arta Dade dhe Besnik Mustafaj që të bëjnë pjesë e një komiteti për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Kreu i republikanëve Fatmir Mediu ka bindjen se politika shqiptare duhet të reflektojë duke u ngritur në nivelin e sfidave që vendi ka në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian dhe zgjidhjen e ka të gatshme përmes një institucioni të ri të mbështetur në ligj, pjesë të cilit të jenë njerëz me eksperiencë të gjatë politike. Ngritja e komiteti kombëtar me ligj, me autoritet ligjor, i cili këtë autoritet për të mbikëqyrur procesin e integrimit evropian dhe plotësimin e detyrimeve, sidomos të 9 kushtet vendosur nga Bundestagu gjerman, besoj që është një lëvizje e cila do t'i shërbente interesit ton për antarësimin sa më të shpejt të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nuk mendoj që ne e kemi komoditetin dhe luksin që njerëzit që kanë eksperiencë, që kanë dhënë kontribute t'i lëmë si njerëz të harruar. Ata janë një aset i çmuar i cili duhet të rikthehen për t'i dhënë një vlerë tjetër këtij procesi në shërbim të interesit kombëtar. Por nga historia politike që mbartin dhe forcave politike që kanë përfaqësuar, krye republikani shes si emrat më të përshtatshëm për drejtimin e këtij komiteti ish-ministra Dade e Mustafaj, të cilët aktualisht bashkëpunojnë në Këshillin e Ambasadorëve. Unë mendoj që zonja Dade dhe zoti Mustafaj kanë qenë zëra të fuqishëm në politikën tonë të jashtme. Kanë njohur historinë e punës tyre, marrëdhënie me diplomat, do të thonë edhe me faktor të rëndësishëm diplomatik në vend dhe jashtë vendit. Ka një eksperiencë të mjaftueshme. Megjithatë ky është një gjykim im dhe ngel edhe në gjykimin e tyre. Unë nuk e mbroj dot kënd, por e thash i vura si propozime të dy emrat për shkak sepse mendoj që pavarësisht nga pozicionet ndryshme politike që i kanë shërbyer interesit të vendit në integrimin evropian apo integrimin NATO. Dhe atë vlerë që kanë krijuar në atë kohë si pozitive duhet përpiqen ta sjellin tashmë një realitet të ri politikës shqiptare. Për Mediun, vendi nuk ka asnjë luks të humbë apo të anashkalojë eksperiencën politike të ish-kryeministrave, ish-ministrave të jashtëm dhe ish-drejtuesve të komisioneve të integrimit në kuvend dhe për këtë sqaron se është konsultuar edhe me Bashën. Kjo për më tepër kërkon një gjykim të përbashkët. Ky është një gjykim i Partisë Republikane, unë kam diskutuar dhe me Partinë Demokratike me zotin Basha, mendoj që ka nevojë për një reflektim nga gjithë secili, mund të ketë dhe ide të tjera dhe unë jam i hapur për diskutuar çdo lloj ide. Majoranca nuk ka dhënë sinjale që do të mbështesë krijimin dhe funksionimin e një institucioni të tillë, ndërkohë që opozita është treguar e hapur për çdo iniciativë që çon përpara integrimin e Shqipërisë drejt BE-s. Partia Socialiste do të zgjedhë në 16 nëntor kongresin e ri dhe turit i zgjedh nisin në Elbasan. Socialistët do të rifreskojnë forumin e tyre më të lartë, kongresin, për t'i paraprirë proceset kombëtar zgjedhor në 16 nëntor, PS nisi nga Elbasani, turin t'i zgjedh. Le të mbajmë një duartërkitje të fortë për antarët e thjesht Partisë Socialiste, por edhe për liderin ton Edi Ramën. Numri 2 i socialistëve tha se do të jenë këto struktura, ato që do të garantojnë Edi Ramës mandatin e tretë qeverisës. Misioni ynë historik është që të garantojmë vijimin e qeverisjes në drejtimin e Edi Ramës me fitoren e zgjedhjeve të qershorit 2021. Faleminderit gjithëve. Punë të mbarë në zgjedhjet e 16 nëntorit,
suksesi i këtij procesi na garanton suksesin e qershorit 2021. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste kërkoi që strukturat të mos jenë pesimiste për mos hapjen e negociatave, duke thënë Do ndalemi në një zhvillim ekonomik, administrata në Shqipëri vazhdon përpjekjet për të çuar përpara nismën për zbulimin e kompanive Guack përmes monitorimit të deklarimeve nga ana e bizneseve të aksioneve që posedojnë. Drejtoresha e Qendrës Kombëtare të Biznesit, Pranvera Fagu, thotë se pretendimet e Konfindustrisë se nisma është ndërprerë nuk qëndrojnë, ndërsa foli për penalitete ndaj bizneseve që nuk zbatojnë detyrimet ligjore. Qeveria shqiptare ka parashikuar penalitete për të gjitha ato biznese që nuk deklarojnë në mënyrë të detajuar detyrimin për deklarimin brenda fateve të pronarëve përfitues. Drejtoresha e Qendrës Kombëtare të Biznesit, Pranvera Fagu, në një intervistë për ABC News, shpjegon masat që po ndërmerren pas rekomandimeve të dala nga paketa Manival, që ka për qëllim identifikimin e kompanive Guack në Shqipëri. Në bazë të ndryshimit të strukturës së ortakëve ose vetëm të ortakëve, ka një afat të detyruar në ligj për regjistrimin e ndryshimit të kësaj strukture brenda 30 ditëve, që në rastet e mos respektimit ka një penalitet në masën e 50.000 lekëve. Gjithashtu e njëjta gjë dhe e njëjti detyrim i afatit kohor është edhe kur ndryshohen shoqëritë aksionere. Por të fundit kanë një detyrim që një herë në vit të paraqisin gjithë listën e ndryshimit të aksionerëve përkatës në këtë shoqëri. Në këtë mënyrë, Fagu shprehet se pretendimet e pak ditë më parë nga Konfindustria se nisma është ndërprerë nuk qëndrojnë, duke argumentuar konkretisht masat e marra për të çuar përpara këtë nismë. Që në tetor të vitit 2018, Ministri i Financave ka ngritur grupin e punës për ndjekjen, koordinimin, raportimin e progresit të masave të përcaktuara në një plan veprimi, për përmbushjen e rekomandimeve të komitetit, të eksperteve për vlerësimin e masave kundër pastrimit parave, si edhe financimit të terrorizmit. Në deklaratën e para pak ditëve, administratori i Konfindustrias, Gjergj Buxhuku, shprehte shqetësimin për ndërprerjen sipas tij pas një shpjegim publik të nismës ligjore për zbulimin e pronarëve të vërtet të kompanive të ashtu quajtura Guaska, të regjistruara në parajsat fiskale që veprojnë në Shqipëri. Pakti për universitetin, sipas shoqërisë civile, nuk u realizua në kohë dhe në cilësinë e premtuar nga qeveria. Sipas një sondazhi të kryer, 70% e studentëve cilësojnë tarifat e masterit të papërballueshme për gjendjen e tyre ekonomike, ndërsa 83% e të rinjve konsiderojnë emergjencë nisjen e procesit të vettingut për pedagogët. Protestat e studentëve u bën shkak për 11 vendime të Këshillit të Ministrave dhe 4 urdhra të kryeministrit, por nuk plotësuan kërkesat e të rinjve. Studentët tregojnë se një vjetori i lëvizjes masive i gjen me të njëjtat kushte në universitete, pa vetting për pedagogët e me tarifa të larta për studimet e masterit. 2 vitet të studimit është 1.600.000 në degën time, por varion edhe sipas degëve të tjera, ka dhe tarifa më të larta dhe më të ulta. Për një familje shqiptare, 840.000 lekë që është për një vit është shumë e madhe në bazë të rrogës të ardhurave mujore që ata marrin. Kartën e studentit e kam përfituar që në fillimet kur është aplikuar në universitete, që prej periudhës maj deri në shtator ose më saktë në tetor nuk ka qenë funksionale, sepse thonin që do filloj të funksionojnë kurse filloj viti akademik. Unë për momentin nuk kam përfituar as abonen e studentit për shkak se nuk kemi pasur një datë të caktuar që nga kjo datë në këtë datë do merr një abonet. Shoqëria civile ka monitoruar zbatimin e paktit për universitetin dhe pas një sondazhi të kryer, thotë se rreth 70% e studentëve tarifat e masterit i konsiderojnë të papërballueshme për nivelin e tyre ekonomik. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë ka shkelur premtimin për kontrollin antiplegjetor, proces që duhet të niste në qershor të vitit 2019, ndërkohë që 83% e studentëve e konsiderojnë fillimin e tij emergjent dhe të nevojshëm. Nëse do të themi që ka nevojë për ka ende arsye për të protestuar, sigurisht që ka.
nuk është rritur buxheti për arsimin, nuk është bërë vetingu akademik, karta e studentit nuk ju shërben shumë sa është parashikimi ligjor studentëve, pra kemi plot arsye, kemi shumë pika të paktit të cilat nuk janë realizuar, kemi 8 pika të reja për paktin për studentët si arsye për të riprotestuar. Biblioteka digjitale, e cila i kushtoi qeverisë rreth $700.000, është përdorur vetëm nga 5% e studentëve, ndërsa procesi i zgjedhjes së përfaqësuesve të ministrisë në bordet e administrimit të universiteteve u shoqërua me mungesë transparence dhe në tejkalim të afateve të parashikuara. Qendresa qytetare, pasi ka analizuar situatën, ka dalë në përfundimin se pakti për universitetin nuk u realizua në kohën dhe cilësinë e premtuar nga qeveria. Rreshtet e dëndura të shiut kanë përmbytur shumë rrugë në qytetin e Durrësit, duket se situata atje është problematike. Kam Enkelida Rapin në lidhje të drejt për drejt telefonike, e cila do të na sjell informacione dhe do të na flas për situatën në qytetin bregdetar. Po Enkelida, rreshtet e shumë të shiut duket se kanë bllokuar rrugët, po? Po, në fakt rreshtet e shiut kanë krijuar një situatë problematike në qytetin e Durrësit. Në fakt prej bazës sot në thuaj se të gjithë rrugët e qytetit janë përmbytur si pasojë prezencës së madhe të ujit në për rrugë. Në fakt është situata ka krijuar përfshirësinë në lëvizjen e këmbësorëve, por edhe të automjeteve, që disa prej tyre madje edhe janë ikur, duke qëndruar për minuta të sigurisht në segmentet e bllokuara nga prezenca e ujit. Situata më problematike për gjatë ditës së sotme, paraqit hyrja e qytetit të Durrësit pranë rrotullimit në stacionin e trenit, shërbëtorja ka Ulantja e 10 lagje të tjera të qytetit bregdetar. Në fakt është thuaj se e pamundur të lëvizjes, është një situatë kaotike për sa i përket qarkullimit të automjeteve, pasi edhe në momentin që ne po flasim në Durrës ende vijon të bie shi dhe uji thuaj se nuk është larguar nga rrugët duke përshkruar qarkullimin e automjeteve. Për të normalizuar situatën në terren, në fakt ka dalë punonjës të ndërmarrjes së sjelljes së analizimeve, por edhe nga bashkia e qytetit, gjithsesi situata ende nuk është zgjidhur pavarësisht se ka po punojnë kryesisht për zhbllokimin e pusetave apo kanalizimeve sigurisht në zonat më problematike. Qartë, mirë Enkelida, të falenderoj isha me Enkelida Rapit, nga ka raportuar për situatën problematike të krijuar në qytetin e Durrësit pas fillimit të rrebesheve të shiut, duket se problematike është zona në hyrje të qytetit, pranë rreth rrotullimit në shëndetorin Taulantja, rrugën paralele me portin, si dhe në disa lagje të tjera të qytetit, ku ka edhe automjete të bllokuara. Dhe me rikëtimin e rreshjeve edhe në Gjirokastër ka nisur rishkitjet e dheut në lagjen Kodër Shtufi, një banore e kësaj lagje e pa alarmin për shëmbje dhe një muri rrethues pranë shtëpisë së saj. Në Kodrën e Shtufit, pra një tjetër pallati 6 katash në Gjirokastër ka patur rishkitje dheu duke shembur murin rrethues të një banese aty afër. Në rrezik janë të 2 objektet. Problemi është krijuar nga rreshjet e ditëve të fundit. Ylka Kaziu, pronarja e shtëpisë private, thotë si është drejtuar bashkisë për të marrë masa. Vajza time vajti, i tha, e dim si situatë, të interesohemi. Nuk di. Ajo jeton çdo ditë me frikë. Dhe siç më kishin thënë ata të bashkisë që largohun nga shtëpia, unë isha me një frikë dhe kisha zbritur poshtë. Si do qoftë unë e vetme jam, ja, i kam. Por gjithë ki pallace këto dhe ta shikosh kështu të trëmbë, faktikisht duket sikur të bie. Specialisti i emergjencave civile pranë bashkisë së Gjirokastrës, Fatri Ibrahimi, thotë se nuk ka arsye për panik. Në rolin e specialistit të emergjencave civile, situata është në monitorim të vazhdueshëm, problematik mbi pretendimit e ngritur nga zonja nuk ka, pasi shesh pushimi i cili shërben për parkimin e mjeteve, për të mundur funksionimin e garazheve të cilat ndodhen në katin 0 të pallatit, është me mbushje inerte të cilat kanë dalë si rezultat i punimeve të pallatit. Pra nuk ka lidhje me strukturën e pallatit. Dhe banorët e pallatit janë të qetë. Fenomeni i rrshkitjeve në Gjirokastër është i pranishëm në disa lagje, duke nisur nga Kodra e Shtufit për të vjuar në lagjen Puntori e për të përfunduar tek shtëpitë private në Cfak. Plan projekte nga bashkia ka, por ende nuk po vjen në zbatim.
Kryeministri Edi Rama do të udhtojë të shtunën për në Ohër, ku do të marrë pjesë në darkën e shtruar nga presidenti Maqedona, samiti i Ohrit që mbahet të dielën, pason atë të Novi Sadit me Stevo Pendarovskit, Edi Ramës dhe Zoran Zaevit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić komentoi në një intervistë për televizionin shtetëror të Serbisë iniciativën për krijimin e Schengenit ballkanik dhe takimin e radhës që mbahet këtë fundjavë në Ohër me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe atë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Përfaqësuesi special për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell ka një energji të jashtëzakonshme dhe ka ide për ngritjen e gjendjes ekonomike në të gjithë Ballkanin. Një gjë e tillë mund të jetë një bazë për negociata shumë më serioze dhe për marrëveshje. Ndaj është e rëndësishme që të bisedojë me Edi Ramën Zoran Zaevin, në mënyrë që të krijohen raporte sa më të mira në rajon. Kryeministri Rama udhton të shtunën për në Ohër, ku do të jetë i pranishëm në darkën e shtruar nga presidenti i Maqedonas, Stevo Pendarovski. Samiti i Ohrit, i cili mbahet të dielën, ka të bëjë me zbatimin e 4 lirive të Bashkimit Evropian. Koha raportoi se 3 liderët do të takohen në Ohër për të konkretizuar hapat e radhës për marrëveshjen e Schengenit ballkanik që u nënshkrua në Novi Sad. Nisma synon të lehtësojë bashkëpunimin ekonomik midis vendeve të rajonit, duke hequr barriera doganore dhe duke mundësuar lëvizjen e lirë të njerëzve. Kosova është shprehur kundër kësaj nisme që rrezikon krijimin e një ish Jugosllavie, të dëshiruar nga Serbia. Kreu i shërbimit sekret në Kosovë shpend Maxhuni jep dorëheqjen, duke u bërë zyrtari i parë i niveleve të larta që jep dorëheqjen pas fitores vetëvendosjes. Drejtori i Agjencisë së Inteligjencës në Kosovë, Shpend Maxhuni, dha dorëheqjen të mërkurën në mbrëmje, duke shënuar kështu dorëheqjen e parë në nivele kaq të larta pas ardhjes së vetëvendosjes në krye të qeverisë së vendit. Maxhuni ka qenë për një kohë të gjatë dhe drejtori i policisë së Kosovës, përpara se të vihej në krye të shërbimit të inteligjencës së quajtur AKI. Mediat në Kosovë shkruajnë se Maxhuni, si drejtori i policisë, është akuzuar vazhdimisht nga vetëvendosja për dhunë ndaj aktivistëve apo për vjedhje në dhomën e dëshmive. Dorëheqja e tij u konfirmua nga kryeministri në detyrë Haradinaj përmes një postimi në Facebook. Haradinaj tha se kishte pranuar dorëheqjen e drejtorit të AKI-s, zotit Shpend Maxhuni, nga funksioni i tij në krye të inteligjencës kosovare dhe ka çmuar kontributin e tij në krye të AKI-s, për të cilën edhe e ka dekoruar me medaljen e Skënderbeut, me motivacionin për profesionalizëm dhe besnikëri në shërbim ndaj dheut. Gjatë këtij mandati, qeveria e Kosovës është angazhuar pandal në forcimin e rendit dhe ligjit në vend dhe institucionet e sigurisë. Në këtë angazhim, roli i zotit Maxhuni ka qenë i rëndësishëm e veçantë dhe sot AKI është një ndër institucionet më profesionale dhe më kredibile në vend dhe më gjerë, shkruan Haradinaj.